Ekspertët e policisë shkencore gjejnë gjurmë gishtash në Natribanin me të cilin ishte mbështjellë lënda plastë poshtë makinës së prefektit Besnik Dervishi. Lajmi konfirmohet për ABC News nga burimet zyrtare pranë laboratorit të policisë shkencore. Gjurmët e gishtave janë verifikuar në të dhënat e policisë të personave me precedent penal, por nuk korrespondojnë me asnjë person të dhënat e të cilit janë regjistruar më herët në polici. Pas kësaj, policia i kërkoi kompanisë që prodhoi kartat e identitetit në Shqipëri, Aleat, të krahasoj këto të dhëna me gjurmët e personave që janë pajisur me dokumenta identifikimi. Edhe pse kanë kaluar disa ditë nga kjo kërkesë, kompania franceze ende nuk ka kthyer një përgjigje zyrtare për sektorin e antiterrorit në drejtorinë e policisë së Tiranës. Ministria e Brendshme nuk disponon gjurmët e gishtave të gjithë personave që kanë aplikuar për dokumenta identifikimi, pasi këto të dhëna janë ekskluzivitet i kompanisë Aleat. Ky fakt ishte parashikuar në kontratën e firmosur mes Ministrisë së Brendshme dhe kompanisë franceze që merret me prodhimin e dokumentave identifikues. Sipas policisë, nëse këto të dhëna personale do të dispononte policia, shumë ngjarje të tjera do të ishin zbardhur nga krahasimi i gjurmëve të gjetura në vendet e ngjarjes dhe personave që janë pajisur me dokumente. Gjithsesi, hetimet për vendosjen e tritolit në makinën e Besnik Dervishit janë përqendruar ndaj dy personave të dënuar për vrasje dhe që ndodhen të izoluar në burg. Këto të dy mendohet se janë organizatorë të rrjetit të vendosjes së bombave me celular, edhe në disa ngjarje të tjera. Dyshohet që ata janë ekzekutuesit e urdhrave për të vendosur tritolin në makinën e prefektit.